kemë pavarësinë në 17 shkurtit, njoftun për 114 shteteve, me mujtë me marë njoje të reja, do të ishte shumë mirë, po nuk duhet me vrapu shumë mas Beogradet e me ofertu me ofertat ndryshme, e me dëmtu venin se po na vyka njoja reciproke. Me thonë, na jemi kone edhe në partë... Me presionin që po vjen nga BE-ja dhe nga SBA-ja? Ne nuk jemi kunder dialogut, edhe nuk kemi qenë kunder dialogut asë kur kemi qenë parti opozitarë. Por njëtën kodë, me thonë, edhe si Kosovë, ka një dakordim të përgjithshëm, do të thonë edhe nëse është vetë vendosen, kanë qenë pro dialogut. Në përgjithësit kushtetuese janë të qarta. Më thonë, ne nuk kemi asnjë problem në aspektin e dialogut. Ata që e thashin, nuk kemi nevojë mund nxitu. Do të thotë, ne kemi rezistu kur ishte Mogherini që Amerika të jetë pjesë e tavolinës. Edhe jemi me fat që tash e kemi. Edhe besoj që do të na shtyjnë për para, me kry edhe me mbyll këtë kapitull. Nuk besoj që një kryeministër, qoftë Zoti Hodi apo kushdo, do të nënshkru në diçka që e shbën 17 shkurtin, sepse atër ai nuk o ma kryeministër i Republikës. Edhe mendoj që Zoti Hodi është i vetëdijshëm, Zoti Kurti po ashtu ka qenë i vetëdijshëm, Zoti Aradina i majerët e gjithë tjerë. Do të thotë këtë pavarësinë 17 shkurtit, substancën kushtetuese duhet me rujtë. Të tjerat, këtu jemi. Për të tjerat, çka i bjen të tjerat? Shiqo, nëse e lexoj mirë pakun e atisarit, edhe nëse i jepim një analizë tokë, vetëm të gjeturat nga paku e atisarit, po të i përpunoj mirë dhe të i ofertojmë, janë mjaftushëm. Dhe në ka diskriminim pozitiv të mjaftushëm për komunitetin sërbë në Kosovë. Na nuk duhet me gabu më deklaru kundër sërbëve në Kosovë, sepse ata nuk e rrezikojnë shtetin e Kosovës. Unë e di që kur ka fushata, ka gara, sigur se na sot që sillemi pak ma patriot në rastet caktum, edhe ata kanë, në me thonë, politikat e veta. Por ne duhet kujdesemi që teritori Kosovës tjetë kompak i 17 shkurtit, e institucionet e Kosovës t'i kryjnë detyrat e veta, t'ju japim përgjësit që ja u ka dhonë paku e adesarit dhe kushtetuta e Kosovës, dhe jemi bindën që në rrasë se ne i trajtojmë pozitivisht. Atër edhe atyni ja humbim argumentin që ata mu anku të faktorin ndërkëmtar se ne po i diskriminojmë. Ne nuk guxojmë e bo gabimin që e ka bo Miloševiqi me shqiptarë. Nuk u bindën, pavarësi që ka, nuk u bindën shumë sërbët që ta pranojnë pavarësinë e Kosovës, edhe sot po kritikohet edhe qeveria në cilën jeni ju, se po bëm favore, po imbërën.